Edhe në këtë sezon veror, plazhet e Velipojës dhe Shëngjinit janë mbushur më së shumti me pushues të Kosovës, të cilët nga viti në vit po e shndrojnë në një traditë që pushimet verore t'i kalojnë familjarisht në këto plazhe. Uji dhe rëra e pastër, qetësia dhe siguria, si dhe mikpritja e vendasve i kanë shndruar këto dy qendra turistike në destinacionin e preferuar të pushuesve kosovar. E kemi zgjedhur se është vend i përshtatshëm. Është vend që nuk pak ekzistojnë vende plazha me mirë edhe me pëlqyeshme për popull, për fëmijë, për fëmijë, për të gjithë. Kjo është një pasuri që se ka kush në rajon detit. Se komes prej Zodrës e në Greki komes krejt Bregdetën. Jena orë këtë se nga ka pëlqynën, zolli mirë, ujtë mirë, pej Drenice jena, jetojnë në Prishtinë, jena orë për që. Që kja dëta herë si vina. Ju më konën para një muja ku ne edhe dit, apet ju marë se më ka pëlqyje. Vitit e fundi, shumë familje nga Kosova kanë bler banesat e tyre në palatet që shtrien buzë shetitore së Shëngjinit, si dhe kanë hapur bizneset e tyre në shërbim të pushuesve. Ndërkohë në Velipoj, veprojnë disa agjensi kosovare të ulltarve të cilët kanë linjat e tyre të rregullta dhe të përditshme në shërbim të lëvizjes së pushuesve. Ndërsa Shëngjini është ndruar vitet e fundit në një qytet me pallate shumë kaqe, Velipoja është ende një zonë turistike pa ndërtime të larta dhe me më shumë shtrirje bregdetare për pushuesit. Ndërkohë bizneset vendase shprehen se janë këto kushte që nga viti në vit tërheqin më shumë pushues në këtë pjesë të bregdetit shqiptar. Mysafirët i kena përgjithsisht nga Kosova, kushtet janë drejt përmirësimit çdo vit që kena kontribuar ne. Dhe me thonë njërë private, ma shumë për me ju plëcu kushtet klientave, për mundi i komod që me ardhe dhe vite tjera. Dhe gjdo vit e më të ebër ashtu frekuentu Velipoja nga pastërtia, nga regulli. Dhe me thonë, janë disa kushtet që janë të jofru njerëzit, që si vjetë kina pas edhe njerëz edhe klientat huj, italian, gjerman, që kanë ardhe, kanë nëjë 2-3 dit, ju ka pëlqy, ju kanë sugjeru edhe tjerve, dhe me thonë. Në përmërsim qdo dite, ma shumë është Velipoja. Edhe bashkëpunimi me agjensit nga Kosova është ma i fryqëm se vitet tjera. Por me gjithë përmisimin e kushteve, pushuesit nga Kosova shprehen se mund të bëhet edhe më shumë në drejtim të pastërtisë, mbledhjes e meturinave, si dhe lirimin e hapsirave publike. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Plumsullo.